sondazh zhurinor në suplementin e gazetës Telegraf ka përcaktuar me anë të votave të lexuesve më të mirët për vitin 2008 në disa fusha. Kështu aktori më i mirë është shpallur Julian Deda, ndërsa politikani i ri më i mirë Gerti Bogdani. Si ndihet një i panjohur i cili merr një vlerësim të pozitiv nga ajo që quhet juria e vërtetë? Faleminderit, një i panjohur në këtë rast e ndihet i njohur. Shqipëria sot ka shumë sfida, politika shqiptare sot ka shumë sfida. Sfida të cilat besoj ne mund t'i përballojmë me energjitë që kemi. Ajo që është e rëndësishme është që duhet të sillim energji të reja dhe mentalitete të reja. Do të bëjmë kujdes sepse duke qenë një brez i ri, duhet të jemi një brez ndryshe, dhe ashtu siç dita nis me ne, ashtu dhe Shqipëria duhet vazhdoj të ndryshoj me ne. Sportisti më i mirë për 2008-ën është votuar peshngritësi Erkan Qerime, ndërsa grupi më i mirë muzikor Djemtë Detit. Të rinjtë kanë votuar në këtë sondazh edhe për mjedisin më të mirë argëtues në Tiranë. Votimi për këtë sondazh është kryer në një hark kohor prej 5 muajsh.